Kjo e diele pare muajt shtator për të krishterët ortodoks përmban brenda saj mesazhe të rëndësishme shpirtërore. Pikë së pari, fillon kalendari kishtar. Kisha çdo ditë të vitit kremton festa të ndryshme ku kujton ngjarjet të caktuara të Zotit Krisht, të Shën Marisë, jetë shenjtorësh, si dhe momente të tjera të rëndësishme për historinë e shpëtimit të njeriut. Kalendari kremtues si përdoret në kishën ortodokse përbohet nga dy cikle festash, të lëvizshme dhe të palëvizshme. Cikli të kremteve të lëvizshme ka si qendër Pashkën e Madhe, ndërsa cikli të kremteve të palëvizshme ka si piknisje datën 1 të muajit shtator. Pjesa ungjillit që u lexua sot në kishat ortodokse përmban mesazhe të rëndësishme shpirtërore për besimtarët e saj. Perëndia i beson njeriut për kujdesjen shpirtërore dhe sociale për qenien njerëzore, të cilës ata i përkasin. Perëndia dërgoi profetët dhe njerëzit për të këshilluar njerëzit të popullit. Madje dërgoi edhe birin e vet, të cilin jo vetëm refuzuan, por e goditën dhe e torturuan dhe në fund e vran. Njeriu nuk duhet ta konsiderojë veten e tij të vetë pushtetshëm. Mundësia e njerëzit për përkujdesje shpirtërore dhe sociale ndaj të tjerëve duhet konsideruar si një mundësi ku njeriu të kuptojë nevojat e njerëzve dhe sa e nevojshme është prania e Perëndisë tek ai. Ky besim që na jep Perëndia realizohet kur shndrohet në një përjetim dashurie dhe jo pushteti. Ndërhyrja e Perëndisë në histori, nëpërmjet të dërguarve të tij, profetëve, dhe me dërgimin e birit të tij të dashur, nëpërmjet ndërhyrjes së drejtë për drejtë të tij, tregon se Perëndia beson, por gjithashtu kontrollon, vëzhgon dhe asnjëherë nuk është indiferente ndaj vuajtjeve, mundimeve dhe abuzimeve që disa njerëz me pushtet bëjnë në kuriste të tjerëve. Mesazhi për fillimin e vitit të ri kishtar është se Perëndia është i pranishëm në jetën e njeriut dhe interesohet gjithmonë për përparimin e tij shpirtëror dhe social.